Zoti ministër, diçka që ose mund. Ministër. Keni thënë që fytyra policëve do jetë fytyra juaj. Shu ju kemi dëgju. Si ishte dhe herë? Keni thënë që nëse shihni policë që nuk sjellin mirë, ai të herë ai duhet mund. Fytyra policëve është fytyra ime dhe juaj, e gjithë shoqërisë tonë. Policët na përfaqëson ne të gjithë. Ju përfaqëson ai policë? Cili policë? Policia për të cilën ka një video skandal. Ai është arrestuar nga policia e shtetit, qëmbron. Ka një denoncim konkret për të? Ka një, është arrestuar qëmbron. Është thënë që janë drejtuar komisariatit e Shkodrës dhe ati të Malësisë Madhe dhe nuk i është pranuar denoncim familjes. Kjo nuk është e vërtet. Policia e shtetit po kërkon qëmbron dhe gjithë organet e policisë të shtetit po kërkojnë denoncusin i cili nuk gjendet. Keni krijuar një profesor që do të keni ju edhe ne bash. Keni krijuar një ide për këtë? Pyetja themelore që kemi të gjithë ne është kush është denoncuesi? Pse mbahet i arrestuar atëherë nëse nuk ka një denoncues? Sepse duhet të parandalojmë çdo mundësi intimidimi të një denoncuesi potencial. Fakti që s'kemi denoncues është pyetja më e madhe e cilit ne do ta sqarojmë shpejt. Keni krijuar një ide për këtë ngjarje? Arsyeja juaj në bashkë? Falë në mënyrë.